këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione, intervista për një jetë më të shëndetshme. Sot do të flasim për infarktin. Do të mësojmë më shumë se çfarë është infarkti. Në fakt, infarkti ndodh kur një pjesë e trurit është e dëmtuar ose shkatëruar për shkak se ajo nuk furnizohet mirë me gjak. Janë dy tipe kryesore të infarkteve, ishemik dhe hemoragjik. Infarkti ishemik është më i zakonshëm, shkaktohet nga bllokimi i enëve të gjakut që furnizojnë trurin. Kjo mund të jetë për shkak të forcimit dhe ngushtimit të arterieve ose nga një pikëse që bllokon një enë gjaku. Një tip i infarktit ishemik është infarkti trombotil. Ai shkaktohet nga një pikëse gjaku në një nga arteriet e kokës ose qafës, e cila redukton ashpër rrjedhjen e gjakut. Pikësja e gjakut mund të jetë shkak i depozitave të ndërtuara të yndyrës në enët e gjakut. Një tjetër tip i infarktit ishemik është infarkti embolik, që ndodh ku një pikëse gjaku që formohet diku në tru kalon nga sistemi qarkullues për në tru. Lloji më i rënd i infarkteve është infarkti hemoragjik. Ndodh kur një enë gjaku në tru plas, duke lejuar gjakun të pikojë dhe të dëmtojë një pjesë të trurit. Ekzistojnë dy tipe: hemoragji subaraknoide, e cila ndodh në hapësirën rreth trurit, dhe hemoragji intracerebrale, pra tipi më i zakonshëm i cili përfshin gjakderdhje brenda vet indeve të trurit. Cilat janë simptomat e një infarkti? Këto simptoma zakonisht shfaqen papritmas. Fillimisht personi mund të ndihet i sëmurë dhe të duket i zbehtë. Më pas mund të ankohet për një dhimbje koke të papritur. Mund të ketë mpirje në fytyrë apo gjymtyrë. Veçanërisht poshtë njërës anë të trupit. Mund të ndihet konfuz dhe të ketë probleme në të folur apo në të kuptuarin, pra se çfarë është duke ju thënë. Mund të ketë probleme të shikimit, vështirësi në ecje apo të mbajtjes së trupit në ekuilibër. Ndonjëherë ndodh edhe humbja e vetëdijes. Në varësi të pjesës që është dëmtuar në atë pjesë të trurit, një person mund të humbas një ose më shumë nga funksionet, aftësinë për të kryer lëvizje, të folurit, pjesën vizuale, ekuilibrin, kujtesën, si dhe perceptimin. A ka shenja paralajmëruese për infarktet? Disa infarkte paraprihen nga infarkte të vogla apo të përkohshme. Infarktet e vogla ndodhin kur ka një pikëse gjaku të përkohshëm dhe një pjesë e trurit nuk merr sasinë e nevojshme të gjakut. Simptoma ndodhin shpejt dhe zakonisht për një kohë të shkurtër, për disa minuta deri në disa orë. Shenjat paralajmëruese janë dobësi e papritur ose mpirje krahu, fytyre dhe këmbë në njërin anë të trupit, vështirësi në të folur, turbullim apo humbje të shikimit, maramendje të pashpjegueshme, dezekuilibër ose rënje e papritur, dhimbje koke, si dhe konfuzion. Duhet thënë se sa më moshuar që të jeni, aq më i madh është edhe rreziku për të patur një infarkt. Megjithatë, një numër i konsiderueshëm i të rinjve dhe i moshës së mesme kanë patur infarkte. Meshkujt që kanë diabet janë më të predispozuar, por gjithashtu edhe njerëzit që kanë pasur më herët infarkte, edhe ata kanë më shumë mundësi për një tjetër infarkt. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.